Mevlani acarohet kesh në takim me Efin, ajo I thot, nuk kam nerva për të bërë më lojra fjalësh me ty, prandaj më lë rehat, sillu si të sillesh pas kamerave, duke të reguar një tjetër realitet që Mevlani me Efin kam nëse kamerat fiken. Në ato momente, Mevlani ka braktisur takimin me Efin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk e dim se si do të shkojë rrjedha e ngjarjeve mes Mevlanit dhe Efit, pasi duket që ata të dy kanë një pëlqim real për njëri tjetrin edhe pse nuk e pranojnë, ose të paktën nuk e shfaqin kur kamerat ndiznen. Por në moment që janë pas kamerave, duket se marrëdhënia e tyre është tjetër gjë. Këtë gjë na la të nënkuptojmë edhe Efi ditën e sotme, që I ka thënë Mevlanit në takim, që të lutem, sillu si të sillesh kur kamerat fiken, duke nënkuptuar se ata të dy kanë një tjetër raport, por se si do të vazhdoj ecuria e të dyve, mbetet për të parë në vazhdim.